Sot është një datë shumë e rëndësishme për Shqipërinë. Përmes votës së 22 marsit të 1992-shit, demokratët erdhën për herë të parë në pushtet, duke shënuar kështu zgjedhjet e para pluraliste. Kjo datë historike do të shënohej si dita kur Shqipëria hodhi hapat e parë drejt demokracisë. Si sot, 26 vite më parë, intelektual, student, të rinë e të reja, njerëz të thjeshtë rrëzuan sistemin e asaj kohe, duke u ngritur për të vendosur me votë një rend të ri. Por ja si e kujtojnë 22 marsin e një vitit 1992, qytetarët Durrësak, çfarë presin më shumë nga qeveria aktuale dhe sa progres është bërë në këto vite për vendin tonë, sa të zhgënjur dhe optimist janë qytetarët nga këto 26 vite. Ka ndryshuar shumë, e sistemi e donë tërë. Sistemi e donë tërë, e të vazhdojë, kështu si vazhdojë, akuma mirë të vazhdojë. Se ka e të meta sa, ka po, të vazhdojë më mirë. Së majmë të bukën, unë majmë 150.000 leka, 7.000 pakojë dritat. Edhe 20 ujt, sa më betë për kafe mua, a zesë më betë. Qa tërë dhe gjërë më sot, si e thonë asaj, vetëm hajdu të të janë rritur. Se regullime ka pasu qa gjera kështu për te, po punojnë 5 dit e 10 dit hanë. Edhe nuk pyet njeri pasaj, asë për popullin, asë për minatorët. Dhe në rrasë se do drejtsinë në Shqipëri, të futen në burg të gjitha ata i shkatëror fabrikat dhe uzinat në Shqipëri. Se po të ishën ato, punonin gjithë njerëzit, nuk rrinin pa punë rrugve. Po në s'ka demokraci akoma një. S'ka demokraci, ku është demokraci? Ku ka respekt për shokun? Ku respektohet punëtori? Unë jam demokrat vetë. Partia Demokratike është mësuar me të zgjedhur zotërinë. Duhet të udhëheqin zotërinë të. Luli është luli, nuk është zotëri. Mandati i Rames, edhe njëshi, edhe dyshi, sikur i ka zbe mendjet e shqiptarëve plotësisht dhe unë si gjyqtar e paraqitoj gjëna ime, ka shumë gjëra që nuk krahasohen me vitet 92-93 deri në vitin 2005. Për mirë ka ndryshuar. Janë bërë goxha përmirësime, janë bërë... Po prapë ka vend për të parë. Se drejtësia mungon, punësimi, e gjitha tjera që të mundë. Pa punësia është në rritje. Unë mendoj, do më thonë si për vetën time, që nuk i kam, do më thonë, nuk e kam lirin e duhur që mund të kemë vendin tim. Sepse mund të bëj shkollën, po nesër unë nuk kam fitu një vend pune.